Herre, den råda Sonja, den råda Sofie. Sot ju konftuar në këtë takim konsultativ për të diskutuar me ju hapat e arshëm në mënyrë që të japim vendit qeverimi i legitimitet të plot qytetar. Edhe pse i kam dërguar 5 kërkesa partisë lëvizjeve të vendosje, nuk ka shfrizuar të drejten e propozimit e kandidatit e ri për të formuar qeverin. Në pajtim me mandatin kushtetus të Presidentit të Republikës e Kosovës dhe në përputhje me aktgjykimin e gjykatës kushtetuse në rastin numër K0103-1-4. Është drejt dhe detyrë e presidentit të bëjë përpjekje për krijimin e qeverisë pasi aktgjykimi gjykatës kushtetuese, i cili u përmend më lart, i kërkon presidentit që të shmangë zgjedhjet e parakoshme. Është përgjegjësi e imja që të ruaj stabilitetin e vendit dhe të garantoj funksionimin demokratik të institucioneve të vendit dhe për këtë do të marr hapat e përcaktuar si pas kushtetutës së Republikës së Kosovës. Të ndodhur në këtë situatë pas mocionit e votbesimit për mosbesim me 25 mars që ka ndodhur në kuvendin e Kosovës, nga 82 deputet të kuvendit të Republikës e Kosovës, sot ju përfasus të gjitha partive politike parlamentare nga e që sho që merri pjesë në këtë takim, ju ftoj që të konfirmoni a është në vullnetin e partive politike që i ullheqni që të kemi një qeveri të re apo të shpallën zgjedhjet e jashtë zakonshme. Presidenti nuk e shpërben kuvendin, praktikat kanë treguar se vetëm vullneti partive politike i jep drejtim vendit, qoftë në shpërbim të kuvendit apo për mundësinë që krijon mundësinë për shpallje të zgjedhjeve të jashtëzakonshme apo vullneti partive politike për formimin e qeverisë së re. Atëherë pa humbur kohë i përfaqësuesin e partisëve të vendosja Albulena Aziu që ta merr fjalën. Mi falenderit. Sparë unë sa po e lash këtu letrën që Kryeministri Kurti ka adresuar në drejtim tuajin. Dhe më lejoni që fillimisht ju njoftoj që Kryeministri Kurti nuk ka mundur që t'jeshtë t'i pranishëm në këtë takim sepse është jo serioze në rrethana normale, por sidomos në rrethana të emergjencës shëndetësore, që tëftohen me një takim një orë gjysë për para. Pra, ftesën për këtë takim, ne kemi pranuar, apo Kryeministri Kurti ka pranuar në orën 3, dhe këtë takim përmbahet në orën 4, pra vetëm një orë gjysë ndërmjet. Kështu, me këtë urgjencë, ne do të duheshim që të vepronim drejtim të luftimit të pandemis COVID-19, por si që po duket për këtë nuk jenit interesuar, pra ndaj edhe nuk ishit i pranishëm si president në takimin e së hënës, ku Kryeministri Kurti juftoj të gjithve për të parë mundësit e bashkëpunimit dhe për të luftuar pandemin COVID-19, por si që duket jeni bërë bashkë për të dalë kundër lëvizjes vetëvendosje. Unë kam parë me shqetësim qëndrimin tuaj gjatë gjithë këtyre ditëve. Dhe kushtetuta e rendi kushtetus janë mbi interesat e partive politike. Dhe ky takim sot në këtë format është në shpërputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës.
dhe me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, të cilën e përmendëm më herët, sepse presidenti i Republikës mund të konsultohet vetëm me partinë politike ose me koalicionin që ka fituar shumicën në kuvend, qoftë shumicë absolute apo shumicë relative. Pra ky format sot është jo kushtetues. Këtë thot edhe Kushtetuta e Republikës Kosovës, e thot edhe aktgjykimi i gjykatës kushtetuese. I nderuar zoti president, ju kanë mbetur edhe ca muaj si president i Republikës Kosovës, prandaj ju njoftoj si përfaqësuese e lëvizjes vendosje që të respektoni Kushtetutën e Republikës Kosovës. Dhe sot kryeministri Kurti ka adresuar një letër. Un po e lexoj për hir të transparencës. I nderuar president, përkundër që në asnjë rast nuk kemi refuzuar as kërkesën dhe as propozimin e mandatarit, sot, më 22/4/2020, kam pranuar një letër nga ju, përmes të cilës konstatoni jashtë kompetencave tuaja kushtetuese si president, se unë nuk e pas kam shfrytzuar të drejtën për propozimin e kandidatit të ri për të formuar qeverinë. Kushtetuta e Republikës Kosovës nuk parasheh një kompetencë të tillë të presidentit për të vlerësuar apo konstatuar shfrytzimin apo mos shfrytzimin e të drejtës për të propozuar mandatarin. Përveç kësaj, Kushtetuta as aktgjykimi, numër 103/14, nuk kanë përcaktuar as afatin për një gjë të tillë. Kushtetuta, çfarë parasheh në këtë rast, është caktimi i mandatarit vetëm pas propozimit nga partia ose koalicioni që ka fituar shumicën absolute apo relative, siç përcaktohet edhe në pikën 84 të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Andaj, bazuar në rolin dhe funksionin si president, ju nuk keni të drejtë e as autorizim kushtetues për të konstatuar se kemi refuzuar propozimin e kandidatit për kryeministër, kur nuk e kemi bërë këtë. Ju nuk e keni në mandat e kompetencë që të përcaktoni për tej kushtetutës se si e çfarë do të jetë qeveria, si që keni bërë këtyre ditëve në deklarimet publike, dhe me keqardhje konstatojmë se ende nuk na jeni përgjigjur se në bazë të cilës pikë të nenit 95 po veproni dhe po na drejtoheni. Me respekt, Albin Kurti, kryeministër në detyrë i Republikës së Kosovës. Dhe, përveç tjerash, zoti president, edhe njëherë, po ju lutem, që të na njoftoni cilit paragraf apo cilit pikë të nenit 95 po i referoheni. Dhe tjetra, ju në fjallën hyrse tuajën, përmendët qeveri me legitimitet të plot qytetar. Nuk mund të ketë qeveri me legitimitet të plot qytetar pa shkuar në zgjedhje. Nuk mund të ketë qeveri të tillë pa dalë para qytetarëve të Republikës Kosovës. Më 6/8/2019, qytetarët kanë vendosur dhe ju nuk mund të anashkaloni partinë e parë. Në këtë drejtim, edhe njëherë ju bëj ftesë që të respektoni përgjegjësitë tuaja kushtetuese, pra të respektoni kushtetutën e Republikës së Kosovës për cilën shpesh thireni dhe të kryeni vetëm detyrat tuaja si president. Roli juaj në politikë nuk është aktiv. Ju me kushtetut jeni përfaqësoni unitetin e popullit dhe nuk jeni në krye të detyrës. Edhe njëherë, me qeni në muaj të fundit mandatit si president, ju këshilloj, madje edhe ju kërkoj, që të respektoni kushtetutën e Republikës Kosovës dhe mos të thirrni takimet të tilla të cilat janë shkelje me të dyja këmbët edhe kushtetutës edhe aktgjykimin gjykatës kushtetuese. Ju falenderoj. Faleminderit shumë, nderuara përfaqësuese e partisë vetëvendosje, zonja Ermolena Agjiu, për prezentimin e qëndrimit të partisë vetëvendosje që jeni në favor të organizimit të zgjedhjeve të reja. Fokusohem edhe njëherë tek pyetja konkrete e imi si presidenti vendit për të vazhduar me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Sa Mustafa, që të konfirmohet edhe njëherë, a jeni në favor të apo vëllënit e këndin favor të që të si parti politikë, si lider politikë, të oheshtëni që të kemi një qeveri të re, apo të shpallën zgjedhjet e jashtë zakonshme. Zoti Mustafa, fjallë është të juja. Në falë dhe jertë, Zoti President, zonja dhe zotëri,
Unë mund të them në emër të Lidhës Demokratike të Kosovës se ne vlerësojmë që në këto momente nuk do të shkojmë në zgjedhje dhe se do të bëjmë përpjekje që të themelojmë një qeveri e cila ka mandat nga Kuvendi Republikës Kosovës dhe cila mund të qeverisë vendin në mënyrë normale. Ne vlerësojmë se qeveria në detyre cila vazhdojnë punën nuk i përgjigjet në tërsi kërkesave që shtrohen në panasaj, për arsye se Kuvendi ka shpreh mosbesim ndaj kësaj qeverie me 82 vota me mocion të mosbesimit. Vendit i nevojitet një qeveri e cila mund të punoj me kapacitetet plota dhe me mandat plot parlamentit dhe cila siguron që qeveria komunikon në mënyrë të rregullt me parlamentin mbi bazën ligjore dhe mbi bazën kushtetuese. Edhe momenti tanishëm me cilin po ballafaqohet Kosova me pandeminë e virusit korona nuk mundëson që ne të organizojmë zgjedhje normale, zgjedhje të rregullta dhe kjo është një faktor shtesë që ne domosdoshmërisht do të bëjmë përpjekje që të nxjerrë një qeveri e cila siguron shumicën në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe këtë ta bëjmë sa më shpejt. Si Lidhe Demokratike e Kosovës, edhe në këtë aspekt jemi të gatshëm që të ndërmarrim iniciativën, të sigurojmë shumicën si parti e dytë, në qoftë se neve na ofrohet kjo përgjegjësi dhe mendoj që këtë do ta bëjmë bashkarisht, mirë po pashtu vlerësoj tërsisht pozicionimin dhe deklarimin e çdo subjekti politik për këtë çështje. Ju faleminderit shumë. Faleminderit i nderuar kryetar Mustafa. Atëherë vazhdojmë me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Kadri Veseli, që të deklaroni për vullnetin e Partisë Demokratike të Kosovës, që a jeni për që të shpallen zgjedhje jashtëzakonshme apo për mundësinë e krijimit të ndonjë qeverie të re. Ju faleminderit. Fjala është juaj, zotë Veseli. Faleminderit, i nderuar president, shumë nderuar lider të partive, përkatësisht përfaqësues partive politike, faleminderit për ftesën. Koha që po kalojmë, do të shta edhe këtë takim do të bënte më kuptim plot, sëse do të ishte një preokupim mbi pandemin, mbi situatën në cilën jemi duke e kaluar, apo edhe pakon e rrim e këmbjes nacionale për t'i dalur, për balë kërkesave qytetarë me njërë veçan sektori privat dhe atë se qëpar do tjetë Kosova pas kësaj pandemie. Si do qovë, situata e krizës është një situate pa zakon të Republikën e Kosovës, e pa zakon edhe për faktin se është shkaktuar nga vetë ata që do duhet të qeverisën. Do të thotë, kemi një shkarkim të qeverisë. Përveç saj kemi edhe një acarim e cili është i jashtëzakon shumë politik, në qëllim shumë qartë protagonizmit për përfitim elektoral edhe në këtë situatë e cila o eronë. Dhe kjo vje njërë të veçan nga dy partit cilat kanë qenë në qeverisje, Livizia Vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Kjo po e rëndon një jetën e njerëzve, njerëzve tjeshtë, po një jetën kohë dhe ka ru bukur siklet edhe në blokat edhe institucionale vetë e Republikën e Kosovës. Qeveria e cila është në largim e kryeministrit, me vetë hapa cilat i ka ndërmarë e ka bloku Kosovën, e ka bloku edhe vetë vetën, përveç kësaj edhe ka dëmtuar. Qita masat që se shumë cilat i ka ndërmarë qeveria Republikës Kosovës janë, ose kanë shkelje ligjore, përveç asaj kushtetutës, e ka bani shkelje të kushtetutës, presëm tani edhe një akt vetëm qygatës kushtetutës edhe dytën, do të kemi edhe tjera, ka shkelje ligjore cilat po banë gjdo ditë
që nga ndarja parave cila është ma tipe një protagonizm për të treguar se Baba Dimri ka ardhur në Kosovë për gati që kryeministri dhe donë mi u jabë dhurata qytetarve të Republikës Kosovës, se jënë si jënë para taksa paguzje të Kosovës, pasta emrimet jënë paliqme, shkarkimet jënë paliqme, do të thotë, është një acarim i cili ka shkuar për skeqi, për fat keq, nga ky verbim i mbrenshëm dhe acarim i mbrenshëm, e ka lejuar tërësisht Kosovën jashtë, e ka dëmtuar rëndë, e ka vënë pikën matur të raportet me garantin e pavarësisë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E ka vu vendin e vetë, shtetin e vetë në një konfrontim, arend konfrontimit për fakt se mund të kenë qështet pa marrë rëveç Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po nuk është menquri që në Kosovën tonë, kur kemi nevoj edhe për Shëbat, edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të kryo një polaritet tjilë. Të gëvonit ne kemi nevoj për dy patë. E aspekti maj rëndi cili është, është pjesa e situatës veri. Ne, derisa kemi blokat brendshme institucionale, ne kemi një lejem të institucioneve cilat janë një shteti tjetër i cili o armisor me Republikën e Kosovës, po vlasë për Republikën e Serbis, e cila vendosë edhe gjendje formale juridike që ka skandodur për 21 vite në Republikën e Kosovës. Ne, që dhe dim si ka pasë struktura paralele në veri, po nuk ka nevoj asë nuk ka asë kush drejt i friksoj qytetarët shqiptarë cilët jetojnë Leposavec, Zveçan, Mitrovic Zveriut, Zubin Potok, aqë ma pak kjo qeverisje, e cila vendimin e Vučićit, e legitimone edhe bën vendimin e vetë, nuk kryon transparencë. Përveç kësaj, ku ka turp matë malë se sa për një ekuivalens monetare cilën jam i sigur si qdo në tërmarë si Kosovës e kishep me qefin matë malë, mus me bu në turprim Republikën e Kosovës dhe qytetare tanë pikrish për vjetorin e masakrave për minimi teste. Ne jemi të gatshëm, çdo qytetare të Republikës Kosovës përfshirë sep, t'i dalim sot. Jemi gatshëm të marim përgjësim për çdo qytetare, në berije një ukë, për rendime në lidje, Kosova është një. Do të kjo është një situatë në cilën jemi, e cila është edhe ma e rëndë, si se kjo cilën po, flasëm. Aktualisht këtu, për faktin se ne jemi orientuar shumë nga këtë konfrontimi i mbrenshëm dhe përfitimi i mbrenshëm, derisa në jetën ku jemi duke dëmtuar qëndësisht shtetin tonë edhe frytet cilat janë arritur me sakrifica. Si do që tjetë, tani kemi një situatë cila është reale, cilën edhe po që se dojmë, zgjedhjet jashtëzakonshme nuk po më shkojnë. Për arsye se kemi një pandemi. Por, anë tjetër, edhe në qëpse dojmë, me e lakit qeveri nuk më e lakë. Për faktin se duke mos qenë gjendje jashtëzakonshme, beprimat cilët i bënë, në një gjendje normali janë tërsi që jo ligjore dhe jo kushtetuse. Do të qdo të qka do të që vëtronë janë gabim. Do të kemi një situatë cilën jemi, në cilën ju, president, i Republikës e keni mandatin kushtetus derin ditën se a jeni në mandat. Derin sekundin kër e mbani ju si mandat. Edhe e nuk e qështje e vullnetit politik, po është obligimi ju i që të bëni interpretimin e kushtetusës tjeni a gardiani kushtetutës edhe të jepni zgjedhje kësaj situate cila nuk është e rrezikshme vetëm politikisht, por e këtejnë adhe jërë, o e rrezikshme qëndësisht për kombin tonë, për lirin tonë dhe për shtetin e pavarur dhe sovran Republikën e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës do tjetë opozit, as nuk pranon ftesa nga këta cilët kanë shkuar, por as nuk do të pranon ftesa nga këta cilët vinë. Ne do të presim që kur kryohen kushtet të rrëtana të kemi një momentum të ri, të ku pastaj në situatën e ri kemi edhe zgjedhje cilat janë të jashtëzakonshme. Falemderit shumë, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, zoti Veseli. Mund të konstatoj atëherë se jeni kundër zgjedhjeve të jashtëzakonshme si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës dhe vetë Partia Demokratike e Kosovës. I nderuar kryetari i Aleancës për Perëndimin e Kosovës, zoti Aradini, urdhëroj fjalën e shtyllja. Në pyetjen
sa jeni përzidhët jeshtë zakonsh, ma jeni për me themelu në qeverita. Falemderit, së të përshëtem, ndërrum, qëtar partive, zonë e ndërrume, se për këtë alianës e shpërmine Kosovës, shemi për shpërbejet parlamentin, pra nuk e votojmë shpërbejen e parlamentin dhe shkumjen në zgjedhje, për faktin që pasi që s'kemi qeveri, edhe është kohë krize, që ku të shpërbajshim edhe parlamentin e dojmë vendin edhe pa një nësion mjaftë rëndësishëm, po që është një nësion legjitim që ka dalë nga zgjedhjet më të mira që kemi mbajtë, realisht në vitet e fundit, zgjedhje që janë pranuar nga gjithë, e që janë lavdu lartë nga bashkia ndërkombëtare, pra ky parlament është legjitim. Mendojmë pashtu se ky parlament e ka në obligim në një afat më të shpejt kohor me i këthy vendit, pra me i adhon vendit që ky parlament ka shkërku një qeveri, pra e ka obligim e në afatin më të shkurt kohor me i akthy vendit një qeveri me mandat plot, pra me votu një qeveri, e në mënyrë që një qeveri e votu me mandat të mundet me vazhdu e përbaljen me situatën me pandeminë, po sidomos edhe me pasojat e pandemisë, janë jo veç ekonomike, po janë shumëta. Ne pra përkrahim formimin e një qeverie në kuadër të këtij parlamenti, edhe po ashtu përkrahim angazhimin e gjithëve që të ballafaqohemi jo veç me pandeminë sot, por edhe me pasojat nesër, edhe në temat e interesit nacional, e gjithë mënyra me qenë bashkë. Ju falenderit. Ju faleminderit, zoti Paradina, kryetar Aleancës për Perëndimin e Kosovës, dhe konstatoj se edhe vullneti i Aleancës për Perëndimin e Kosovës është që të mos shkohet në shpërbet kuvendit apo në zgjedhje të jashtëzakonshme. Ftoj kryetarin, ftoj zotin Raki që ta marr fjalën. Zahvaljujem se... Kryetarin Elisa Sërbësa, faleminderit. Zahvaljujem se, pozdravim se prisutni. Pre nego što kažem koji je naš stav, želeo bih samo da se osvrnem na izlaganje gospodina Veselija. Želim ovde sve prisutne da uverim, da podsjetim da Srbija nije neprijateljska zemlja nikome, da Srbija želi saradnju sa svima, naročito sa ljudima u okruženju, a i šire. To je ono što sam želeo da kažem. A što se tiče stava Srpske liste, bit ćemo konstruktivni. Mi nismo za nove izbore u vreme pandemije COVID-19, jer smo ipak svi zajedno u toj borbi protiv tog virusa i mislim da trebamo ostati zajedno, naročito jer nas očekuju i veoma teški ekonomski trenuci. Dakle, još jednom ponovit ću, nismo za nove izbore, već smo za, bit ćemo konstruktivno i učestvovat ćemo u podršci institucije. Hvala. Falim derit, indaruar zoti Rakić, profesusi listës Serbe, konstatojat rësë dhe profesusi i listës Serbske dhe vetë lista Serbe është kunder shpërbërës e kuvendit dhe shkurës e vendit në zjedhje të jarës zakonshme në këtë situatë, pa unë burkov të i kryetarin e njësë me zotin Lime që ta mërë fjallë. Përndet, president, ndërruar kolegë. Në pytje të cilën e kemi, do të a jeni për shpërbërës? Në pytje që e këmë parashtru të gjithve, a jeni që të shkohet në shpërbërës kuvendit dhe zjedhje të jarës zakonshme apo për mundësin e formimit të qeverisere. Ju falëndet. Faleminderit, president, të ndërruar kolegë, në dritën e zhvillimeve pas mocionit të mosbesimit të qeverisë dhe pastaj aktiviteteve premtarite me pastajshme të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur, si që është parë dhe në ditën e parlament e si që përshirët e sot, deputetët e parlamentit Kosovës e në bashkuar atë ditë të ratë një mocioni për mosbesim, po vëndeti edhe atë ditë dhe tani ka qenë dhe është që mandatit dhe bëtët vazhdojnë në lëmtimin e mundësive për gjetën i qeverit, për të kryua një qeverit tre dhe shumë istre. Ne, si parti, kërkojmë që të vazhdojnë të respektojnë
Shtetëtuar të Republikës Kosovës. Ne besojmë që sot këtu jemi duke bazuar në nenin 95 me 5 paragrafet e saj të Kushtetutës së Republikës Kosovës dhe sot po ashtu jemi nga detyrimi që ju e ka detyruar vendi aktgjykimi gjykatës kushtetuese paragrafet 87 deri në 92 ku DCDV gjykata kushtetuese kërkon nga ju si president në citata të tilla të ftoni partitë politike për të konsultuar. Qëndrimi nismes është që të lumtohen gjitha mundësitë dhe ne si parti jemi gatshëm të participojmë në gjetjen e mundësive për të krijuar një shumicë së re e cila do të merrte përgjegjësinë për të vazhduar e drejtuar vendin në këtë situatë në çfarë është vendi. Besoj që gjitha subjektet politike këtu do ta shohim në kontin pozitiv, përveç që ka probleme, kriza që krijuar, kontin pozitiv kuptimin kushtetues dhe pikërisë demokratike që në situata të tilla Kosova ka një kurnizë ligjore e kushtetuese, ka pjekurin e mjaftueshme të forcave politike dhe deputetve për të ecur përpara në respekt të kushtetutës dhe ligjit. Ajo që ne duhet jemi gjithë kujdesshëm është nuk do të pranojmë pak kryer sjelljen antiligjit. Duhet të tërkasim vendimeve e veprimeve antiligjore, antikushtetuese. Ftojmë të gjithë të themi mrena kurnizave ligjore dhe kushtetuese, pavarësisht motivit momental dhe përfitimit momental politik të secilit individ apo secilit subjekt politik. Vetëm kështu krijojmë siguri, stabilitet dhe mundësi për të marrë me problemet të cilat po ballafaqohet sa vendi. Ky është qëndrimi ynë. Faleminderit i nderuar kryetar i partisë Nisma zoti Fatmir Limaj. Konfirmoj gjithashtu se nga e që thatë ju jeni kundër shpërbërës e kuvendit dhe kundër zgjedhjeve të jerë zakonshme në këtë ko dhe jeni në favor të shkurjes apo shikimit të mundësis për formimin e qeverie të rejtë dalur nga zgjedhjet e 6 të torit. Do të aftoja edhe përfaqësuesin e partisë AKR, Fatmir Matoshi. Në pyetjen, sikur për gjithë, jeni për shpërbërjen e kuvendit, e më shkënzjedit jashtë zakonshme, apo jeni për shqyrtimin e mundësisë për krijimin e ndonjë qeverie të re nga shumica që mund të bëhet në kuvendin e Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë, nderuar president, përshëndetje për ju dhe për gjithë liderët e partive politike, përfaqësues të subjekteve politike këtu, edhe në emrin tim, po edhe në emër të presidentit të AKR-s, zotin Bezek Pacolli, që për arsye të njohura sot nuk është në Kosovë dhe ka kërkuar që ta përfaqësoj këtu. Alianca Kosova e Re i vlerëson si legjitime që të dy opcionet, edhe zgjedhjet e reja, po edhe përpjekjen për të themeluar një qeveri të re, dhe megjithatë për shkak të kushteve dhe rrethonave në të cilat ndodhet vendi ynë, AKR-ja mbështet opcionin që të shikohet mundësia të krijohet një konsensus dhe një përpjekje politike për themelimin e një qeverie të re nga përbërja aktuale e kuvendit të Republikës Kosovës me mandat të plotë, ashtu siç edhe e ka përcjellë këtë porosi tek ju përmes bisedave telefonike edhe presidenti Pacolli. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, nderuari profesorësi partisë AKR-s, zoti Matoshi. Përsëri konstatojmë se edhe profesorësi i partisë AKR deklarohet në favor të mos shpërbërës e kuvendit dhe i organizimit e zgjedhjeve të jashtëzakonshme, por të shqyrtimit të mundësisë për krijimin e ndonjë qeverie të re nga shumica që mund të borat nga zgjedhjet 6 tetorit nga parlamenti aktual. Faleminderit, atëherë ftoj përfaqësuesin e partisë NDS, Emilia Recepi. Në pyetjen, sikur për gjithë të tjerët, a jeni për shpërbërjen e kuvendit si parti dhe shkurin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme apo për shqyrtimin e mundësisë për krijimin e ndonjë qeverie të re? Ju faleminderit. Zahvaljujem se predsedniče, želim da pozdravim sve kolege predstavnike političkih partija. Naš stav je da poštujemo izbornu volju građana
onako kako je bila na izborima. Sama činjenica da se nalazimo pod pandemijom, odnosno kao i sve zemlje sveta inficirani smo ovim virusom, trebamo svi biti fokusirani na zdravlje svih naših građana bez obzira na naciju i veru ili političku partiju. Mislim da nema prostora za neke političke malverzacije u ovom momentu, ali svakako mi ćemo se i kao grupa, bit ćemo konstruktivni kao što smo i u svakoj vladi bili. Vidjet ćemo, na vama je kao predsjedniku države da odlučite kako ćete u skladu sa Ustavom Republike Kosova odlučiti. Zahvaljujem se. Faleminderit, ndërruara profesor sekretore partijës NDS, Emilia Rexhepi. Gjithë hapat që janë ndërmarrë deri më tani dhe duhet ndërmarrë në të ardhmen do të jenë kushtetues dhe ligjor. Të jeni sigurt për këtë. Faleminderit për faktin që ju keni përgjigjë ftesës dhe zotoni që do të jeni pjesë e angazhimeve për themelimin e institucioneve të dalura nga zgjedhjet e 6 tetorit. Atëherë thras që takimit të drejtohet Fikrim Damka, Partia Demokratike Turke. Në pyetjen, sikur për gjithë të tjerët, a jeni në favor të shpërbërëse, kuvendit, apo mundësis pastaj të zgjedhjet e jashtëzakonshme, apo mundësia për krijimin e qeverisë. Faleminderit. Faleminderit, nderuar president, të nderuar kryetar të partive politike, na si Partia Demokratike Turke të Kosovës, edhe ma hershëm të dhe kemi pas disa takimet me juve, kemi deklaru që jemi në një situatë shumë në vështirë, jemi në një blokat institucional ku është një qeveri në dorëheqje ose në largim, kemi një kuvend cilë është funksional, por nuk mundet me funksionu pa një qeveri legjitim. Do të ketë një zgjidhje për të kalem disa sfida cilë përpres Kosovën, sidomos edhe për pandemi, edhe për ekonomin, edhe me dialogën me Serbin. Na jemi të ketë një zgjidhje më renda kuvendit e Kosovës, diri në atë ko kur të kryohet rrethana të kemi një zgjidhje të lirë edhe shëndoshëm. Por një qeveri, të ketë një qeveri gjithë përfshirëse, stabil, deri të atë rrethanat të kryot, kur kryot rrethanat për të kemi një zgjedhje. Faleminderit. Faleminderit, atëherë konstatoj edhe se përfaqësuesi i Partisë Demokratike Turke, zoti Fikrim Damka, deklarohet në favor të mundësisë, shqyrtimit të mundësisë për krijimin e qeverisë të re, jo në shpërbërjet kuvendit apo shkurje në zgjedhje të jashtëzakonshme. Nga e që deklaruat, ftoj zotin Albert Kinolli, Partia Rome e Bashkuar. Faleminderit, të nderuar zoti president, të nderuar përfaqësues subjekteve politike. Nuk do mend që pas mocionit mosbesimit, i cili ndodhi kohë më parë në skenën politike kosovare, tashmë është hap një dritare e re, e cila kërkon zgjidhje dhe dalje nga kjo situatë e re e krijuar. Duke pasur parasysh që e gjithë shoqëria kosovare, rajoni dhe tërë bota është duke luftuar kundër një armiku të padukshëm me pandemin COVID-19, ne vlerësojmë se tash nuk është moment i duhur që në shtetin tonë ketë zgjedhje dhe shpërbërjet kuvendit, andaj mendojmë se do të formohet një qeveri e re, e cila do të përballet me problemet të cilët po ballafaqohemi, si me pandemi, si me ato që i përmendi edhe kolegu im, zoti Damka. Prandaj, ne si Parti Rome e Bashkuar Kosovës, jemi për krijimin e një qeverie të re. Faleminderit. Faleminderit zoti Kinolli, ishte shumë i qartë në qendrimin tuaj. Po vazhdojmë me kryetarin e partisë Vaka, Rasim Demiri, në pyetjen a jeni për shpërbërjet kuvendit, për zgjedhjet e jashtëzakonshme apo për ndonjë qeveri të re me shërtimosit. Zahvaljujem se, gospodine predsjedniče. Pozdrav za sve predstavnike političkih partija. Mi kao predstavnici, legitimni predstavnici Bošnjačke zajednice, kao predstavnik koalicije Vakat,
koja je zastupljena u svim regionima na Kosovu. Jesmo da je normalno stanje za izbore, ali s obzirom da smo svi svedoci da se nalazimo u jednom teškom vremenu kada se čitav svijet, pa samim tim i naša država Kosovo suočava sa COVID-19, tako da smo protiv raspuštanja Skupštine, odnosno da smo protiv održavanja novih izbora u ovom teškom vremenu. Hvala puno. Ju falim dhe zoti Rastim, edhe ju ishit shumë të qartë, do të thotë kundër shpërbërës e kuvendit dhe zgjedhjeve të jashtë zakonshme në këtë situatë, dhe deklaruat për shqyrtimin e mundësisë për krijimin e një qeverie të re. Ftoj zotin Adem Hoxha, koalicioni për Gorën. Në pyetjen, sikur për gjithë përfaqësuesit e partive politike, a jeni në favor të shpërbërës së kuvendit për mundësinë e organizimit të zgjedhjeve të jashtëzakonshme apo për mundësinë e krijimit të një qeverie të re? Poštovani predsjedniče, poštovani lideri partija Kosova, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo danas da sam ovde. Znamo u kakvoj se situaciji svi nalazimo u vremenu pandemije. Nemamo puno prostora da bi se širili i da objašnjavamo jedni drugima na koji način bi se ova situacija razrešila. Ja mislim i da nema alternative. Ja kao član parlamenta i predsjednik Jedinstvene Goranske partije samo želim da naglasim da se Goranska zajednica u buduće tretira onako kako treba da se tretira, da ne bude samo dekor. I mi smo da se napravi nova vlada, da nemamo vremena za izbore i da ćemo poštovati sve što predsjednik radi, smatramo da znao najbolje, da se ispoštuje Ustav i zakon i da narod počne da diše kao što je disao i pre ove pandemije. Hvala još jednom. Zoti Hoxha, dhe ju ishit shumë i qartë. Atëherë vazhdojmë tek Ethem Arifi, partia Shkallinëve. Urdhërani, zoti Ethem. Faleminderit shumë, zotri president. Fillimisht faleminderit për ftesën, të nderuar kryetar të partive politike, subjekteve politike përfaqësues. Edhe partia Shkallive për integrim edhe komuniteti Shkallive është kundër shkuarjes në zgjedhje, duke pas parasysh situatën edhe politike edhe situatën e pandemisë COVID-19 në Kosovë dhe në gjithë botën. Kështu që edhe një herë lejonit ju falenderoj si presidenti Kosovës për gjitha hapat që keni ndërmarrë për të ikë probleme ose të lashme, për të krijuar institucionet që në valbandin neve na duhen tashë, sidomos tashë së kur. Faleminderit shumë, presidenti. Faleminderit shumë, dhe ju ishit shumë i qartë, atëherë ftoj zotin Veton Berisha, Partia Liberale Egjiptiane. Urdhëro zoti Veton. Të nderuar zoti president, të nderuar përfaqësues të partive politike në Trojes, gjithë ju të pranishëm. Faleminderit shumë për ftesën dhe mundësinë që na keni dhënë. Edhe Partia Liberale Egjiptiane është që të përfillen gjitha rregullat kushtetuese dhe ligjore në Kosovë, është i thore që të rrëskatohen me përpjekmëri me qenë se janë të ditura mundësitë cilat janë të shkohet në zgjedhje apo të ketë qeveri të re. Atëherë ne si Parti Liberale Egjiptiane për momentin, për fazën në cilën po kalojmë, jemi për një qeveri të re. E aq më tepër, unë si përfaqësues i komunitetit egjiptian, edhe me daljet e mia publike, e dëshmoj edhe njëherë që ka nevojë për një qeveri e cila është funksionale edhe e cila do të veprojë shumë shpejt në raport me nevojat dhe kërkesat e komunitetit egjiptian, sidomos në këtë kohë pandemie, e cili komunitet ka mbetë për momentin në mshirën e fatit. Dhe do doja që se cila qeveri në ardhje të i përfil kërkesat e komunitetit, të respektoj komunitetin egjiptian, dhe mos tjetë vetëm si kategori kushtetuese edhe përfaqësues të komunitetet të caktume, por thjesht jemi të interesu me marë përgjegjësi
dhe normalisht do të dëshironim që komuniteti egjiptian të jetë i mbështetur dhe të ndërhyjet sa më shpejt që ka mundësi. Faleminderit shumë edhe njëherë. Faleminderit shumë, nderuar zoti Berisha, edhe ju ishit shumë i qartë në pozicionin tuaj, si përfaqësues i Partisë Liberale Egjiptiane. Atëherë, të nderuar të prendeshëm vetëm. Si rrëlloj e diskutimeve, si dhe duke marë parasysh që gjitha partit e përfasuara në kuvend me preashtim të njërës janë performimin i qeverije të rej. Atër ndohemi para pyetjes në vijim. Si rrëlloj e vullnetit tuaj të shprehur që vendit e ketë qeveri të re të dalur nga zjetët 6 tetorit, duke respektuar në tërësi dhe përpikri kushtetutën e Republikës e Kosovës, ligjet e Kosovës, unë do të japë mandatarin cilës do parti apo koalicion që dëshmon që ka shumicën e kuvend për të krijuar qeverin e re. Nuk është në diskrecionin tim të propozoj kandidatin e till, si që dini të gjithë, qeveria rrjedh nga fuqia mbizotruese politike mbrenda kuvendit të Republikës e Kosovës. Prandaj, propozimi duhet të rrjedh nga partia politike ose nga koalicioni cili do të ketë gjasa më të mëdha që të formoj qeverinë, duke pa dhe deklarimet tuaja sot këtu. Do të marrë votat e nevojshme në kuvend për të ruajtur stabilitetin e vendit, duke u përmbajtur kritereve mbizotruese për formimin e qeverisë së re. Prandaj më lejoni që të rrezojë disa prej kritereve që si president i vendit i kam menduar t'i prezantoj para jush. Respektimi pra kushtetueshmëria, qeveri që do të promovoj dhe mbroj interesin e përgjithshëm të Republikës e Kosovës dhe qytetarëve të saj, si edhe të respektoj dhe zbatoj vlerat e kushtetutës e Republikës e Kosovës, qeveri që do të ndjek proceset integruese euroatlantike, antarësimin në organizata ndërkumtare dhe do të zbatoj marveshjet dhe instrumentet ndërkumtare në fuqi. Pastaj, trajtimi i barabartë qeveria përkushtuar që ti trajtojnë në mënyrë të barabartë të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës dhe të garantoj të drejta dhe lirit si pas kushtetutës dhe ligjeve në fuqi. Pastaj, vazhdojmë gjithë përfshirja qeveria që garantoj përfasimin e barabartë të gjitha komunitetet dhe Kosovës si që është përcaktuar në kushtetut. Stabiliteti, qeveri që garanton stabilitet politik dhe qeverisje efikase dhe efektive, si dhe që është në gjendje të shtyjë përpara proceset me interes shtetëror. Dialogu dhe politika jashtme, qeveri që duhet të eliminojë të gjitha pengesat për vazhdimin e dialogut për rritjen e marrëveshjes përfundimtare të paqes me Serbinë me njohje reciproke, e cila do të sjellë pra njohjen reciproke dhe ndarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Qeveri që do të kontribojë në stabilitetin e rajonit dhe të mbarë Evropës, duke krijuar marrëdhënie të fuqishme e mirë dhe të bashkëpunimit me të gjitha shtetet. Transparenca, qeveria që angazhohet për transparencë dhe llogaridhënie politike, duke garantuar procese qeveritare të hapura për publikun. Integriteti, qeveria bërë nga anëtar me integritet personal dhe profesional, me të kaluar të pastër dhe të papërfshirë në aferat e kundërligjshme. Disponueshmëria, antarë të qeverisë do të përkushtohen në ushtrimin e funksionet të tyre qeveritare dhe do të jenë në shërbim të interesit të përgjithshëm duke shmangur çfarë do konfliktit të interesit. Tutje, merita qeveri përkushtuar për angazhimin e profesionistëve që garanton se pranimi dhe avancimi në administratën publike do të bëhet vetëm me anë të procedurave të ndershme të hapura dhe konkurruese bazuar në parimin e meritës. Të çështja e integritetit duhet jemi edhe më drejt për drejt, nuk mendoj dhe nuk do tolerojmë që të ketë antarë të qeverisë me aktakuza, me njerëz me aktakuza të ngritura as në dikasteret tjera ekzekutive. Prandaj
Pra emri mandatarit duhet të propozohet nga partia politike ose nga koalicioni përfaqësuar në kuvend, ndërsa ritheksoj edhe një herë, më lejoni ta përsëris, se ky takim konsultativ ndodh pas 5 letra me radhë që si presidenti i vendit i kom drejtuar kryetarit të partisë vetëvendosja me datën 2 prill 2020, do të thotë pas mocionit e mosbesimit 25 mars, me datën 2 prill 2020, me 10 prill 2020, me 15 prill 2020, me 17 prill 2020 dhe me 22 prill 2020. Mund konstatoj nga deklarimi i juaj, si përfaqësues të partive politike, se përfaqësuesit e partive politike të përfaqësuar në Kuvendin e Republikës e Kosovës sot deklaruan vullnetin e tyre të 91 deputetëve në favor të shqyrtimit të mundësisë për krijimin e qeverisë re. Prandaj, lejoni që ta përmbyll këtë takim duke falendëruar për pjesëmarrjen. Faleminderit.